Alternativa për ndryshim ka mbajtë mbrëm një konferencë për media, ku para gazetarve ka paraqitur qëndrimin e saj rreth pjesëmarrjes së tyre në zgjedhje për këshill nacional që pritet të mbahen më 4 nëntor. Alternativa për ndryshim ka marrë qëndrim për pjesëmarrjes në këto zgjedhje për këshill nacional shqiptar. Para medjave në konferencë dolën lideri i kësaj partie, zotri Shqipri Marifi, dhe kryetari i degës APN-s në Bujanoc, zotri Arbër Pajeziti. Udhëheqësit e kësaj partie paraqiten qëndrimin e tyre si subjekt politik dhe arsyen e pjesëmarrjes në këto zgjedhje. Zotri Arifi tha se lista do të jetë alternativa për ndryshim Shqipri Marifi, ndërkësh bartës i listës zgjedhore do të jetë Arbër Pajeziti. Ne pas konsultimeve me të shumta që të kena pasur në parti, edhe në degën tonë, edhe në qendrën tonë në Preshe, por edhe në degën tonë në Bujanoc, dhe me miqtan, por me këshillin e CIU-s, të cilën e kemi në Medveç, kemi marrë qendrim sot zyrtar edhe vendim që të marrim pjesë në zgjedhjet e Këshillit Nacional, të cilën bën në 4 nëntor të këtij viti, domethënë pavarësisht mas 7 javësh. Qëllimi i pjesëmarrjes tonë, i cili ka rrjedh edhe si rezultat i një konsultimi të cilën kemi pasur në presidencën e Kosovës të zotit Thaçi, është që mos të përdorimi siç ka qenë të kaluar nga njëra apo tjetra parti bojkotin si një mekanizëm mbrojtës për dobësinë të cilën mujtën të shfaqë politika shqiptare në luginë të Preshevës. Këshilli Nacional dhe politika shqiptare në luginë të Preshevës kërkon tani një sforcim të politikë bërje, sidomos duke patur parasysh rrethanat dhe zhvillimet rajonale, dhe në këtë drejtim pjesëmarrja jonë në zgjedhjet e Këshillit Nacional për shqiptarët e luginës së Preshevës është e domosdoshme. Edhe pse kam vërejtur që dy partijet PVD dhe PDSH në konsultimin e përbashkët të cilën e kemi pasur në prezidencë tentojnë që mos të marrin pjesë, aja vetëm fletë për dobësinë e tyre, në atë drejtim unë mendoj edhe shpresoj që të marrin pjesë, por në qoftë se nuk marrin pjesë, partijet tjera të cilët jemi në luginë të Preshevës, mendojmë që marrin të gjithë pjesë. Më rëndësive të veçantë me ditë për qytetarë tonë është që lista të cilën e kemi në përpëllim më sipër, do të ketë emrin Alternativa për Ndryshim Shqipëri Marifi. Bartës i listës është kësaj radhe Arbër Pajeziti nga dega në Bujanoc. Ne mendojmi që Arbër është kandidati i jonë i përbashkët i duhur për të sjellë një qytet politik bërje në Këshillin Nacional në 4 vitet e ardhshme, e cila 4 vitet e ardhshme të cilët janë totalisht e kundërt e 8 viteve të kaluara nga një ullheqe, një PVD, një PDSH, e cila deri më tani e ka pruar vetëm një rezultat që mos të zgjidhen problemet e shqiptarëve të luginës së Preshevës, sidomos nxënësve të luginës së Preshevës, Këshilli Nacional i cili ka për obligim më të madh të sigurojë tekstet shkollore. Është marrë vendim nga kryesia e partisë këtu në Preshevë, gjithashtu edhe dega Alternativës për Ndryshim në Bujanovc, para disa ditëve kemi marrë mbledhje dhe kemi shqyrtuar këtë mundësi për të marrë pjesë në zgjedhje, dhe në fund bashkërisht kemi vendosur që në këto zgjedhje duhet të marrin pjesë dhe në asnjë mënyrë ato nuk duhet të bojkotohen, pasi që keni dëgjuar të gjithë që ditëve të fundit po flitet se ka mundësi që ndonjë parti të bojkotojë zgjedhjet. Mirë, po ne nuk jemi parti e bojkotit, ne jemi parti e sfidave, jemi parti e cila që nga themelimi e këndej jemi i thartë të atyre të garave, të sfidave të reja dhe të jemi pjesë e çdo procesi zgjedhor në Republikën e Serbisë, këtu edhe ku jetojmë për momentin. Pra, si që ju njoftoj me ardhmën e Shqipërimi, partia ka marrë vendim që të jem unë partë si listës se kësaj partije, e cila do të thirret Alternativa për Ndryshim Shqipëri Marifi, nërse unë do të jem partë si saj. Kjo të regon edhe lartësine e dur që e ka marrë kjo iniciativë, kjo parti që e ka marrë shumë seriosisht këto zgjedhje, këto gara, dhe ne jemi pretendent të jemi të parët në këto zgjedhje, dhe gjithashtu jemi pretendent që të heqim e Këshillin Nacional dhe të hecim për para ato proceset të cilët kanë stagnuar që nga themelimi e këndej. Nuk munden definitivisht partit të cilët kanë stagnuar në këto 9 vitet e fundit që të zgjidhin problemet e shqiptarve
e që janë në kompetencë të Këshillit Nacional, ato nuk munden të zgjidhin, e kanë treguar pa aftësinë e tyre, dhe mendoj që me programin ton të cilin do ta bëjmë të njohur për opinionin publik brenda javës së ardhshme, sepse sot kemi formuar dhe ekipa e cila ekipet e ekspertëve apo të profesionistëve të cilët do të merren me programin, do të njoftojmë qytetarët më hollësisht rreth ideve tona se si mendojmë ne të zgjidhim problemet në Këshillin Nacional. Nuk do t'japim premtime të mëdha të cilat nuk na takojnë dhe neve as si pakicë kombëtare, por do t'japim premtime për ato fusha të cilat ne kemi plan konkret dhe mendojmë që do t'i realizojmë. Për alternativën për ndryshim si subjekt politik, këto janë zgjedhjet e parë që garon për Këshillin Nacional.